Jam paragjyku, kanë folë edhe komenta, kanë folë edhe njerëzit kështu, kanë folë edhe rrjetet sociale, kanë folë mediat e krejt, se unë e këtë punë e bëj kishe veç për foto, për kishe mu bo viral, se unë as dhanë s'kom, edhe nëse kom dhanë, o kam miru dikush tjetër, se unë s'mina me dhanë. Do më thonë qëtu në konë ato kritikat e njerëzit, paragjykimet e njerëzit, se nuk është realiteti, dhe i orë njerëzit i kanë pa, shkon realiteti. Ne kemi pa edhe shumë intervista që i kanë realizu edhe ne kemi mendu edhe me ardhë edhe në vendin e juve atje për me realizu emisionin, me qenë se e ka efektin e vetë këtu në studio, për shkak se përveç, do më thënë, dheve që ki, ti ki edhe që. Po i kom që edhe shajt, me lasi ma që më thirën. Sa që janë? Tash për momentin janë dy, edhe i klyrsh e kom të 10, se unë i kom 10 në fushë, në më 27 dhjetori, delet e mija në fushë. E për qëta unë jam, unë e kom se me tregu histori edhe kom se me tregu për jetën teme. Se unë i kom 10 në fushë, data 27, unë nuk flejnë të delet, unë e flejnë me familje teme. Delet flejnë qetë, as nuk i sulmon arush, as nuk, në më i kom qetë. Për shtanë kjo racë, se jo është të kërkune, muj me të jep telefonin me mija, mesazha, thirrë i ki, se visi më ka lindi kudër, mi ka bo klysht, nuk ka lonë njeri kush pa thirrë. Visi e kanë pa, e kum qitë videon, e kum qitë një video edhe kum gabu e qita numrin e telefonit, e kum hek fill numrin e telefonit për rrjetet sociale se nuk u met njeri kush pa thirrë për me ble klysh, unë kështu s'jam marak me shit klysh, se s'jam marak në pare të qenit, që është ka në bukurit. Këtu pe shohim edhe një foto në uniform. Po, kjo është uniforma se e du mas shumë të njetë, kjo është si, inshallah ma bje Zoti me dek që është ku ta kom vesh bile atë uniform, atë emblem. Përveç se duken shumë bukur, pse i ngjyros në ngjyrë të kuqe? Është shumë mirë. Më duket ma të veçanta? Po, shumë mirë, po për shta, unë jam i veçantë, qentë i kam të veçanta, delet i kam të veçanta dhe gruni i kam të veçantë. Për shta është si, qëto është ka i kam unë s'mund t'i bo kërkush. Kjo është një ngjyrë e veçantë, apo është një ngjyrë e thjeshtë? Po, këtë boja kom spjegu dej 50-60%, do më në sekretin që të tregoj hiq. I më shku ja kum ngjyros njerëz vllat, po sekretin që kum tregu ka kum bo bojnë. Atë me qitë bojë ja kum bo, me se edin, po sekretin s'kum dash me tregu, se nuk janë mirë njas, nuk janë mirë njas. Përdesa nuk ka mirë njas, kështu si i më shku i kum bo në era njerëz, ja kum bo bojnë, krejt e kum bo mundin tam. Po besoj mrena dite, sa litra qumësht dalin nga gjithë këto dhenë? Tash më varet për numrin dele, këto tash, se këto kanë qumësht, se këto janë dhenë vjeshtore, o shumë interesant, këto kanë qumësht sukur në pranverë. Ku vjen shtatori, tetori, e kanë qumështin sukur në pranverë. Kjo është shumë interesant. Po, dhe tjera, mas që shohet korrikit nuk e qesin asi, nuk qesin tomën, mas e filxhan tomën. Kurse këto në shtator qesin tomën sukur në maj. E për shta kjo është racë, është racë e veçantë, është një racë. Po gjithë ta qumësht e shet? Po, është krejt i shitën. I shitën? Po, krejt sot ki shprom kom pas pe prej zajt, u kone i ka marrë një herë një kont djathë e ka marrë sa për nomi, ka 20 euro kilën. Pastaj edhe gjathi është shumë i veçantë e kum pa nëpër video të ndryshme, edhe e ke cek edhe çmimin, një çmim bajagi, jo i lirë. Djathi nuk e kom ditë si e mrakli se ta kisha pru, edhe për punë të mishit, ki me ardhë, besoj në Gjakovë, do të takohem në natë, ku takom në darkë, ki me ardhë me pa shka mishi kingjit. Se shumë dikush kritikon të t'i vjen era ose diçka. Edhe unë jam ndër, më falë që po ndërprej, po jam ndër persona që nuk e di, e din ti ma mirë ndoshta këtë pjesë, po shembull ka rast që shembull në shtëpi kur e pregadit, shoqja e ha pa problem, në qoftë se dikun tjetër, unë do këtë si i vjen era, besoj që ndoshta edhe gjatë pregaditjes, apo disa thojnë qoftë se rritet në fush i vjen era, apo nuk di, po ka raste që i vjen era, ka raste që nuk i vjen. Është raca delme si i vjen era. Atër, ku është raca, është edhe higjena. Edhe ku pinuj edhe ku hanë. Atë lynë, atë shkojnë kjo vish të i ndimu erës. Kurse besoj ki më konë pjesë shumë shpejt në i darke, ku unë kom me pje kinq, ki më konë dhe ki me spjegu vetë. Do të me bo një emision ekstra pastaj, edhe qatë procedurë. Do me thonë me dëshmi, jo me, se atë minut si të folsh me fjalë të halkit, ti e ka genjen. Nuk mush me kalzu realitetin. E ka kupton. Ti dush me i dëshmu, nëse nin me vesh tonin me sy tu është realitet. Edhe unë për qëtu që po të tham, këtu e në realitet. Kime, unë ko më konë, një kenë se të të ha, ko me të, spjegu, ko me të thirrë i ditë dy para dhe ki me ardhë vetë dhe ki me e spjegu vetë. Në emision tonë ki me e spjegu shka mishi. Se s'ki nevojë me bo reklama sanë, se unë e kam, unë e kam shitje, s'kam konkurrencë për kërkujnë, as 1% s'kam konkurrencë. Unë e veç, E di se kam kërku djathë dhe nuk ka. Edhe veç sot e kom bo një postim para 5-6 orëve, tash s'po dim sakt, do më më shku viral fill. Një delme me një kenq, se e di njerëzit. Për qëta jam unë i veçonë se nuk munden me arrit kur një aty ku jam unë. Pse kum arrit, kum arrit me sinceritet edhe me punë. Unë ja dëshmoj njerit. Unë nuk bëj filma me dalë me bo pralla, unë ja dëshmoj njerit. Ku të foli për djelm, ja dëshmoj, ku të foli për qan, ja dëshmoj, ku të foli për dash, ja dëshmoj, ku të flas për një kenq, unë ja dëshmoj, nuk, e kupton, nuk, unë nuk hinë para noja filma me ju spjegu njerëzve. Unë e kom marrë kofen me tomël, u konë vjesht ata s'po mojnë mandat se shumë intervista, shumë a dhe kështu data, e numra telefonave, SMS-a, se shqyrë që rashë këtë telefon tash mësu edhe me shkru, se s'disha as me shkru, e ku mush kofën në 10 litra, me 7 copa dhe. është video, e ka po këtë bota, e ka po në rrjetet sociale me 7 dele, u konë dikun fundi shtatorit ose tetori, fillimi tetorit, mos t'jemi a dhe shumë të sinqert, e ku mush me 7 dele, e ku mush kofën 10 litra të umal. Që të në dhanë, live e kum bo. E kum këthy kofën, dhe më e kum... Se unë e bona e një i dit ma heret, edhe fillun komentet si, ja, ku me dit ku ka marrë këta tomël, e ka kupton, i thash shoqes, thash atë nëse proma, ma boj video drejt për drejt, pe zerës të mjel shtatë copava. Ja kum dëshmu, mon me dëshmi, ju, e për shta kom jetën, edhe kom pse me spjegu. Edhe jeta e me konë qështu, të në herët, edhe jam i sinqert. Nështë që kjo drejtësi e madhe, nështë më ka lodhë gjatë jetës rrugëtimit, po në fund jam shumë krenar. Ndoshta kjo të ka bo shumë ma të fort edhe të ka jep kurajo që me vazhdu ma tutje, mos mu dorëzu pavarësisht sfidave dhe paragjykimeve, ofendimeve, ti je shumë okej edhe i lumtur me jetën. Unë jam i lumtur shumë, se kam një familje të shnosh edhe jam luftarak, nuk dorëzona. Edhe jam shumë i qetë në jetë, komentet negative në smina nuk i lexoj, se bo më marrë me ata më dalin gjithmonë për para, unë kështu se smina gjithmonë i kam mas shpine, pra morë parasysh ka thujnë. Unë ju kom tregu se shka keni diçka për dhenë, unë e muj çdo studio, ku të më thirrni ju vi. Po morë parasysh, dash, dhe, jo për punë dele, po edhe për fe, edhe për politikë, edhe për luftë, edhe për doktor, si të dhenëve, si të njerëzve, me çdo lloj njeri si ecë në dy kom jem gjendje mu përballë në tavolinë me ta. Se i kom krejt përgjigjet për tonë. Zymer, në intervista që ke jap, ke qenë fjalët se dhe ti ke thonë se m'ja dediku dikujt, ndoshta edhe dikush që ka nevoj për ty, për një konsultim për dele, ndoshta stepet në ato, se thët nuk pi mirë mbaj mirë, apo diçka, nuk e ke thonë ndoshta në ato që duhet mi mirë mbajt mira në ato, po e ke thonë gjithmonë e ke citua qështu duhet mi majt se nuk dini mi majt. Ka qenë dedikim për dikon, apo Unë i bëj, ku të flas tema, e dedikoj dikon, po emën nuk jepi, e kam mërzi, emën nuk kam qef. Po ndoshta në këtë pjesë është mirë ose me jep emën, ose jo mi përfshi të gjithë. Po qëre, ku ta kish mizën në kapoq djeg. E ke kupton? Kështu që unë besoj që ndoshta të gjithë kem njerëz të tillë, po unë e thjesht nuk edhe tash ja vëmendje. Edhe tash ku i shoh, më spjegojnë sa fiton me dele, aty keshna. Në atë pjesë keshna shumë. Do më thonë, nuk tregon ai se 5 muj, 6 muj do të më qitë ta gji. Ata, jo une. Se në delet mje u qes një javë, dy javë, mas shumë të një muj, dreth, nuk shpenzoj. Shka shpenzojnë fermert me 6 muj, une nuk shpenzoj me 6 vjetë, a 10 vjetë me delet mija. E kupton? E ku i shoh të spjegu, i kum pa do në emisione, ndike me kesh, ku folke për dhan, edhe ja qëtë foto se ku po mi qëtë një mu qëtu, shkeke delja në dy kom para, shkeke zhag, Luqi, a dhe që si veke marre, ma forë veke i nati, pse televizori po sto këto sene. Se Po shembull ne ndoshta nuk dim se si mirë mbahen ato edhe ati ju duket okej, nuk din ma mirë. Qëre, ku dje kurbani, Është një festë e shejtë. Edhe asnjë shka kanë dele nuk janë sinqertë. Mundohet mallin ma të dobtin me e shit për kurban, me e shfrytzu qatë ditë.